e pabesueshme 126 vjeçaria bëhet njeriu më i moshuar në botë që mposht koronavirusin, tregon dhe sekretin e jetë gjatësisë. Një grua 126 vjeçare me 13 fëmijë dhe 400 nipër e mbesa është bërë personi më i vjetër në botë që mundi COVID-19 në provincën juglindore të Kahraman Maras në Turqi. Ese Gebelek, e cila nuk e di me saktësi moshën e saj të vërtet, por zyrtarisht figuron 126 vjeç, u shërua nga koronavirusi pas një trajtimi 2 javor në spital. U kujdesën për mua, më trajtuan mirë, ka treguar ajo duke falenderuar mjekët dhe infermierët në spital. Hamdullah Gelebek, fëmia i saj i vogël i gjyshes Ese, tha se ushqimi organik është sekreti nënës së tij për një jetë gjatë. Ajo ka parë të rritën fëmijët me nipër dhe me mbesa dhe të nipërve të saj. Zyrtarisht ka 83 nipër dhe mbesa. Megjithatë, nëse numëroni dhe fëmijët e tyre, numri do të ishte rreth 400. Ajo kaloi një javë në njësinë e kujdesit intensiv dhe një javë tjetër në dhomën e spitalit. Pasi doli nga spitali e mbajtën të izoluar për 2 javë të tëra. Tashmë ajo është mirë, ka thënë Meirem Gelebek, një nga nuset e saj. Falqumshtit Kosi dhe djathit që ajo ka ngrënë të rjetën e saj, ajo nuk ka probleme të tjera shëndetësore, kanë thënë ata. Para Ese Gebelek, një grua 113 vjeçare në provincën veri lindore të Girona të Spanjës, ishte personi më i vjetër që mund virusin sipas të dhënave zyrtare.